Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjaf me i bëni këtë përbëri në shtëpi dhe të mba një larkë së mundjet. Formula themelore këti të gniku daton në Evropën me stetare, nga koa kur tërbojshin së mundje dhe epidemi të ndryshme. Tonic Master për pastrim super është një antibiotik i shishëm që shkateron bakteret, viruse dhe kërpudhat, ndër të tjera rritë qarkullimin e gjakut me limfës në të gjitha pjeset e lëkurës, përdore gjithashtu për të trajtuar kandidiazën dhe infekcionet të tjera kërpudhore. Këtë tonik kanë dimuar shumë njërës për të kuruar së mundit të ndryshme virale bakteriale, parazitare dhe kërpudhore, madje dhe vetë murtajen, veprimit i fort nuk duhet të nëmvlerësohet, mund të shëroj shumicën e kushteve dhe sëmundjeve kronike, stimulon qarkullimin maksimal të gjakut dhe në të njëtën ko e pastronat të nga toksinat. Kjo formull ka dimuar miliona njërës të përbalen me shumë sëmundje vdekje prurëse, gjatë shekujve. Sekreti është në kombinimin e fuqishëm të përbërzve kryesor natural dhe të freskët. Këshiloho që gjatë përgatitjes të vishni një doreza mbrojtëse, si do mos kur mereni me speca djekës, sepse shumë ko më pas do të ndjeni djekët të lukurës. Gjithashtu aroma shumë e fort, kështu që është e mundur që stinu se tuaja të punojnë me njëherë dhe të fillojnë pastrimin e kanaleve. Për bërësit e nevojshëm janë, rreth 700 ml u thomole shtëpijake. Një e katërta, filgjan hudhër të coptuar imët. Një e katërta, filgjan qep të prer imët. Dë speca djekës të coptuar imët. Një e katërta, filgjan gjengjefil të grirë. 2 lukë rikë të grirë, 2 lukë pluhur shafra një indis, ose 2 rënjë të freskëta. Procedura Në një tas të mëthë bashkoni të gjithë përbërsit përveç uthullës. Vendosin në një kabanos të mëthë qelqi. Pastaj, hidin një uthullës si për. 2 të tretat e kabanosit duhet të mbushën me përbërës të thatë dhe të hidet uthullë. Mbyllën i kavanozin fort dhe tundeni. Lërni në një vënd të thatë dhe të freskët për 4 mbëdhje ditë. Pas dy dujave shkullojni mirë për mbajtjen dhe shtrydhini për bërstit për të marrë sa më shumë lëngë. Pjesën tjetër të përzirje së thatë mund të përdoni kërgatuan i disa pjata. Lëngu që rezulton është lëngu juaj. Nuk ka nevoj të arruani në frigorifer pas i ka një gjatësi shumë të gjatë mund të apërdor një edhe sti uthull për salata. Shia është shumë e fort dhe shumë pikante. Pas konsumimit është mirë të hani një fet portokalli ose limoni për të lehtësuar. Për të forcuar imunitetin dhe kundër ftohjeve, pini një lukë gjelle gjdo dit. Ndoset në goj, mbaq kur ti në goj dhe gëlltitet. Ju gradualisht mund të arris një dozën dhe të të arrini një filxan të kafes në dit. Për së mundi të rëndo së infekcion, konsumoni një lukë gjele 5 dhe në 6 herë në dit. Mos të lejoni gripin të ushtri, kjo përbërje ju bënd të ndini të pa prekshëm. Dimri ka ardhur, temperaturat janë ullur dhe sezoni i gripit të shëqëruar me kol, është gjithë një dhe më i pranishëm. Në këto kushtë e situatat më të njohura, janë ato me atësarime dhe së mundjet të shpeshta, veçanërisht të shëqëruara edhe me kol të thatë. Zakonisht pilula që rekomandojnë mjekët dëmtojnë një pak mëlqin, por ka edhe mënyra naturale për të luftuar gripin, kolën dhe shumë stikletet të tjera të stinës. Ky i do të forcoj sistemin tua imunitar dhe do të ndimoj në parandalimin e shumë problemeve shëndetsore. Përbërësi që ju duhen për të përgatitur këtë i latë të shkëllqyër, lehtësisht mund të gjendë në supermarket, prandaj ndaj kjo i latë mund të jetë gati në gjithë të Ja përbërësi dhe u dhëzime të përgatitjes. Ju do të duhet një qep, një limon, dy luk mjallë i pastër dhe dy gota uj. Përgatitja dhe përdorimi Së pari vendos një ujnë të valojë. Pasti të ketë të zdjerë prej një qepë në copa të vogla, rreth 15 mm, dhe shtoni ato në ujë në valuar. Lërni të zdi për 15 minuta dhe pastaj taj thike një zjarin. Pas kësaj, lërni të pushoj për 10 minuta. Pastaj filtroni lëngun dhe shtoni mjaltin. Në fund, shtoni edhe lëngun e limonit. Kjo përzirje fuqishme duhet të mere të pak 3 në herë në dit. Ajo do të ndimoj të forconi sistemin imunitar. Përveç kësaj, ajo do të luftoj simptomat e zakonshme të tëftorit, letësimin e kolos dhe largimin e kripit. Përfitimet e gjdo përbërsi. Limonët janë në vetë vetë të pasura me vitaminë C. Vitamina C sëndimo në përmjërstimin e mekanismave mbrojtës të trupit dhe zvogëlon sekrecionet e gëllbazës. Mjalti ka shumë veti antibakteriale, antivirale dhe antifungale. Ajo gjithashtu lufton atëtarimin e lëkurës dhe dhimbjet e fytit. Sa përqepën ajo vepron së si një ilaq natural, anti-inflamator, një antibiotik. Nga ana tjetër ajo rrit sistemin ton të mbrojtjes, duke forcuar sistemin imunitar. Mos lejoni që këtë dimër të largohet dhe t'ju gjithë gjithë kohës të shtrirë në shtrat me grip apo tëftohur. Filoni t'a përdorni këtë i si masë parandaluese për të shmanë infektimin nga gripi dhe së mundjet e dimërit. Sigurisht nëse tashmë ju ka kapur gripi, pini këtë i për një shërim sa më të shpejtë. Gripi është edhe viroza më e përhapur në këto ditë të ftohta. Ndryshimi i klimës është një ndërshkaqet kryesore që ndikon në shfaqin e gripi të këne. Një rëndësit të veçan gjatë kësaj periude, ka mënyra se si u Për të përshpejtuar shërimin, së ptoni i më pak hudhër një e katërta e gotës dhe i përzini me një lëmë të freskë të domates, pasi ta keni konsumuar ftohja shpejt do të filloj të të rriqet. Kunder kollës Nëse keni probleme me kollën e forë gjatë ftohjes, përzini pak spec të kuq pikant me një luk mjalt dhe e konsumoni, më së mirë në luk të that. Edhe mjalti me kanel në dimon, si të shëroni gripin. A dëshironi që ftohja apo gripi sa më shpejt të kalojnë, provoni ekstraktet e gjetheve të ullimve për forcim të imunitetit. Në mënyrë që të shmaktin dhe të rstiftohin dhe gripin, duhet të forcon imunitetin në mënyrë që organismi të mbrohet nga viruset. Për forcimin e imunitetit, pini shumë qaj me limon dhe mjalt. Ekspertës sugjerojnë qaj në bardh, i cili është i pasur me antioksidues. Gjithashtu ndimon edhe qaj i gjelbër. Pini lëngje Gripi mund t'ju dehidratoj, sidomos nëse keni të vjela dhe diare, kështu që stiguroni të merë një lëngë të mjaftueshme. Konsumimi e ujtë është në regullë, frutat e lëngshme dhe pjetë elektroliktike janë të nevojshme gjithashtu. Duhë që të qëndroni larkë pjeve me kafein, sepse kafeina është diuretike. Qarët verbal me mjaltë mund të t'izpustin dhimbet e fytit. Pini supë Për shumë gjenerata, prindrit u kanë shërbyrë stup të pullës të fëmive, që ishin tëftohur dhe me grip. Supaj pullës mund të ndimoj në lejtësimin e simptomave të infekcioneve të traktit të respirator, si që është gripi. Shpëllar e gojen më ujtë të kriposur. Shpëllarja e gojes më ujtë me krip mund të ndimoj që të ishë një qafe më kozën e trash që mblidhet mbrapa në fytë si do mos pasi që të shtriheni. Gjithashtu mund të ndimoj të shblokoni veshët e mbyllur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë që do ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi nderi që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit